Lili, ç'ke be këtu? Pro, pa humbur kohë, po kalojmë në temë. Xhemal, e kom një pytje. Që s'u shkru me dalë në temë me të parën, më të rënë me. Lule, a më dok, a thash unë a ka kush pytje? Jo, Xhemal, po e kom një pytje, tash, ça me bo? E po masi s'thash Lule, merr atë pytje, shtine në dhe. S'po du bre me nije, hiç s'po du me nije, se qështu të bo pytje, tani po kryet orari n'korridor. Qef, bre bir. Shajte. Nuk shojta, kjo është emën përkëdhelës. Apo s'e ki pa ku shkoi Basria? Bre bir, a tash bre mos me bo pytje? Po nuk o pytje, kjo është interesim. A ko mundësi bre bir ti më mlanë sot mu rahat? Vetë sot, t'lutna, a bën? Shuj se nuk o koha për pytje tash. E të mos e shtin gropë qyreqit. Ku ku shtë më të O shef, më fal, une kur s'ta te që më nuk të pengoj, veç kallzom ku shkoi Basria, edhe unë jem rahat. Ka shku në Minimaxi me ble tesha. A u knoqe? Shumë jam kënaq. Faleminderit shumë. Ngom, ai au Minimaxi larg veç po du me ditë. Po, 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 pyetje po tash. Po, o shef, ti e di që ka punën, unë për ty e kom. Mos më thuj të na ditë shko lypin e për rrugë mu. U, bir. Nuk është larg nga tash shuj. Pse nëntori po bëj kam i bo 3-4 pyetje une asnjë? Pse një me nëntori po bëj kam i bo 3-4 pyetje e dërke Lule asnjë? A peshe bre bir, a peshe çka po mi bën komplet kolektivit po ma çara vesh? Ut. Hajde Lule, bëne pyetjen. Jo, që tash s'po du. Bëne me pyetje mos e mos e fëmija tash. Jo, dhe s'po du që tash. Po Lule, ka bëne pyetje tash. Po s'po du, Mos e bëj me se fëmija Lule, po kam më Kadal, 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 mos e bërtit Lule, Xhemal. Qa ke punë me dikon nane, me dikon vjerë? Mara do të më tarë. Çfarë më gojte? Ke ditë atë? Të të thënë. Lirije. Dil, hajde muaj sa të fjalimi, çka ki me thonë? Ka zë krejt, se do më tranu, do më mbo për spital. Shtetit a privat? Liri, vazhdo. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Liria. Pra sot kam deponuar një kërkesë Liri, hajde, sa ma shkurt, hajde, shkurt. Në zyre të shefit dhe do fati që kërkesa, po që dhe që kërkesa u pranue, pra në një, të gjithë t'i mani maskat të vnuara në fytyrë, sepse virusi është shumë i rrezikshëm dhe po vjen me një shpejtësi shumë të madhe që mazi se bia të bos ka kush që e niqë. Nën dy, të gjithë t'i futni këmbët në korit, t'i dezinfektoni dhe pastaj të shkundeni ka pak dhe të gjithë të shpërndaheni nëpër zyre. Dhe nën katra, po, por jo më pak e rëndësishme, të mos përshëndeteni me dorë se është rrezik. Por të përshëndeteni me dorën në gjyks si këtyne herë kur u knue himni. Cili himn? I flamurit dhe? Si flamur? Xhemal, a peno? Mos baj gore bre me virus, hajt jetë. Quj! Qysh marrë me virus? Po ti virusi mrena Liria të dera. A i gore të boa? Flamingo! Mos harro mi pi bravat e derës. A more vesh? Xhemal, a penol, a e nona. Ta shky gujnë! A di, a di, shef, a di kush e ka hongrat virusin e gripin e derrave që u zhduk? Që kjo, dhia kabashit. Pak. Hajde tash. Shkem në për venat punës pozita këtë, çka keni het? Keni punët. Oh. A më qeson fakti që s'po ka aplikanta, a? Mu për veti jo. Për veti e kanë mare, se sa du mu përzi une, a shkojnë ata në Evropa jo. Sun hi une te shpia mi marrë ata me zorë me arë me apliku për vizë. Se unë s'ja di aty me planet. Që për shembull për nisam për vetit mu Evropa nuk më vyn hiq. Shka po më vyn mu Evropa? Ma mirë qëtu. Edhe ati shka, ma mirë pa aplikanta. Qëtu veç stafi jonë, ma të ngjofshëm, ma mirë, ma rahat. A dini se vazhdimi i kësaj gjendjeje nënkupton mbylljen e ambasadës përgjithmonë? A ja kështu se pas na menu, po du kam i thirë me zorë ata qimnone. Çdo sharje. Do t'ju heq pikë nga testi i përgjithshëm. Ata pas ka thinë Xhemali aty a? Hajde se këtu jemi veç na s'na nin kërkush. Çoje veç pak bluzën. O qaq kom harru qysh doken aplikantat, sa më marrë një aplikant në zyre ty bendisha qysh mu sill me ta. Ç'është ajo që keni në dorë? Çka? Çaj bre? Çaj, çaj. Oh, se po harrej keq që si e masha ti, që ta spjegoj. This tea from Russia. A pse në Indi prodhohet s'di pse i thojnë çaj rusi. Anyway, this tea very much drinking in Vučitrn region and Lab. Lab. Podujevo. E keni pa tjetër të pini gjatë trajnimeve. Ty bendisha, s'di pse të folsha anglisht unë, ti mirë boll shqip po din. Që ti afër ditë, pasha zotin, për qef, për qef, a din, për qef temin, kur gjygymin për zemit se heki. Se unë edhe mesti kom në llap, në llap, a din ata e pin fort e qkoqin. Aj baballaku jem, besom që me bo me po në rrugë dikun, pa qaj në dur, ty bën të një. Qaq sa një Skënderbeun mja hek mjekrën. E, tash e kom nisë edhe vetë pe pi, a din se thojnë miku mikut i nget 30 vjet ma herët. Po ku me ardhë aplikantat e na hajt? S'ka as marketing, as reklam, as ka sen, as bile që e din që ekziston kjo ambasadë. Që shlirë, shlirë më dhe jenë lypen gjiraf, krejt ambasadat i qetë, veç tonën hala e qetë me adresën e vjetër. Jo, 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 po aplikanta s'bon, hiq, po hiq bre s'bon. Që po ta marr një shembull nashta pak banal, po është si me punu në Albon, po di në Albon? E mos me pas pat kuj. E, jo, po jo, po ka dalë qysh ke. Si me si me punu me kuaj e mos me pas asi rry... Shka ke tema edhe njerë poshtë, zotin se sa si, nuk ka përzi tash kështu mu përzi, qëtu, që kështu mu përzi, këtu e disha, qëtu mu përzi. Tani kur s'po ki as rrogë as motiv s'po ki diqysh. Përpara? Jo, me s'ta kom gajlen në përpare. Pare shkojnë e vinë, a lulja jetë. Kur që sish me marrë vizën e Schengenit që ish zor me marrë këta të Bosnës? Po, se bosnjakicës, e kish pa dek një dhonër pej bruhin mastar. O, kallëzë ke ngrota që ka hjek me shku pej këtyhit, në Bosnë atje, bile me mrin me vled. Zarë që me letrat këtuhit, gjina. Unë nuk besoj një jetë mas Schengenit. Për Prishtinë po foli. Ondër e kom pa eri spikericën, lajo. Mos t'isha bo sigurim grant, isha bo komunist. Dera komunës aty, sigurim. Alo? Alo? Shef, që isha do me thonë kur i ki dhomë të mirë? Qërë? Se bre mirë po lypë me ta shtup të shkrej se kena bo mos me shoh. Ke të thotë qinonën, apo? Dull, be mos atë probe, mos bëna e gore, o dull, ai, ja. Ber ma shatë potejs. Mo, po shop mo. Bre për shtu, bre qëtu po O, be që unë e foli me to, që u kry. Dull, këtë dhomë ti thej, zhongri, i qoj të doktor Besari, ndërdani. A more vesh? A di shka s'ka fara mo për ty. S'ki më ongër fara u kry. Këm që po thëm, këm që po thëm. Më ke lutë si për gjak mos më të shumë suarik. Buke ka të rritë, shef, më shef. Që që po thëm, që kjo është e fundit, nuk përsëritet më. Që ka s'ka nesen, apo lodhësh, që po kalon, mirë. Që ku ta petin? Nga mirë, nga mirë që po thëm. Dikush o kam sillet në për korridor këto. Vërta mërta, vërta mërta. Vërta mërta, Basria. Jo bre Basria, së Basria. Ibra. Jo. Që me katër kom liria është. U kish, koncentrovu, nuk janë ata. Ta të zyrës unë i një, dikush i huji. Me konë aplikant, i shi një herë, një herë a dy, e kish marrë atë vizën në hamamit, edhe i shku, po këtë në kohën e kam sillet. Kush o kë njeri? Me në mirë. O gjef, liria, e ku e dite? O, ani omël. E nga, nga, niva që se s'kam vakt, që boshnjak ja kish shku dika, ja kish theret e kish lonë çelësat e banesës. Ani ku pe din? Ma ju një di krejt senet? Nga, a hina në banes. Pa, edhe këqyrë mi qa kom frigider. Pa ma së bë thmi. A? Ja, ja, unë e s'kam thmi, pa thëm ti, me thë, thmi më së bë. A? Po, ja stavrin! Ja stavrin! Ja stavrin! Gjë, gotta go! Grolla, si keni qenë? Qysh the? U mundova të godas në rrënjë. Mundova të flas në gjuhën e të parëve tuaj, nga që rishtas shikohet se kanë ardhur nga një zonë malore e thellë dhe pa eksploruar ndonjëherë, përkundër kamuflazhit tonë ngjyros këtu. Po bre, edhe unë e rrshita para dere se ish kom laçkavin. Ngua, merre qitë maskë e qetë, i ngjyn komt që aty në ujë desinfekton, i shkun, edhe u dhe e marë. Po ka të bëjsh me dola nena, qeli me bryra se puna e virusav. Ha e pabesueshme. Ju zonjush jeni një meteor. Ça, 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 jam unë. Që është një objekt i paidentifikuar në rrethin ku jeton ti. Pa dalë ta shohë në ufullun pak. Oh, në cifqa, në cifqa, në cifqa. Ju jeni një rast për studim. Jo në, vetëm në fushën e psikologjisë, por edhe në fushat e tjera, do e thoja. Po të ishte Jungu gjallë, po të ishte ai gjallë, do të ja kushtonte jetën duke studiuar ty. Ju jeni ajo hallka zinxhirore e humbur në evolucion. Apo më kuptoni se çfarë po ju them apo jo? Jo se, po unë kënaqe, vazhdo fal fal fal. E, mëkat. Aha. Mëkat. E, ti, ti ke psikolog, apo? Po. Do me thotë ti lexo falla. Jo. Lexo menjen e njerit? As di çfarë të them, varësisht. E, ça lexo ti? Asgjë, ne lexojmë broshura, hartime shkollore, lexojmë, kam pasur snapqefqe, një një herë të kështu, dhe po në vend se lexoj aty, nuk e kam ditur. Po më gjuhësh ka pak a... A? Mos dalla, që ta kuptoni në gjuhën tuaj, që të mos kemi keq kuptime, unë po e marr këtë filter dhe po e vendos. Hmm? Po, puna e virusav. Dil edhe për qef, se këne jem. Çfarë moshkulli. Qef, liria. Ja pa ke psikologu. Ja, ja, psikopat. Psikolog. Po, ku e di, mërë ju ne? I lidh puna që aty bashkë. Nga, apo nisësh me shku që atje të bësh një kica. Pas ta vri! Ha, a pe di kush o? Është, ja idenë se kom. Veç për qëtë arsye të të më të shkarku prej detyre. Pi tu vetit sigurim, nuk pe di kush po të hen, kush po del. E ki për detyrë me shku me marrë vesh kush o. Sot, më njëherë. Hiq më stani, nuk kryj. Shko, që tash me njëherë, ha? Oh. Që hajde një bashkë. Prit veç pak. Prit pak, që? Mirë, shumë, më falë veç pak. Ti e ke konta, po? Po, po. A, a je shqiptar? Po ç'rëndësi ka a jam shqiptar a jo? Më falë, prej që je këtu, mos e ki pa nekon të huj tu folë anglisht? Nuk e di a kam para jo, po... Se Xhemali na ka thonë neve që po sillet njoni këtu vërc mërc, ta në kohën, e nëse di ti çka puna tina na kallzojsh neve, apo? Ah, po ku me ditë? Ah, telefoni, më falë që. E, a di çka, po shkoj ta ves atë koflardin e kuq, se veç ajo e di ku bon çifti saj vo. Ditën e mirë. Ua stavrin! Ua stavrin! E, ho! Vazhdo, vazhdo, s'po të pengojnë, vazhdo. Pa po bre, vazhdo, vazhdo. Ke ardhë këtu më mangu muhabetin. Fol që po don! Ka dalë, ka dalë, o Pink Panther, ka dalë se mbi ki koma, a i normal ti? Në që Xhemali me këqyrë, mos i ki pa një të huj. Çfarë të huji? Të huj, çfarë do? Bon edhe Meksikan. Jo. Unë këti vu. I shkon dera më qelë. Po ka si njeri. Gjivë! A bë këta të kopshti zoologjik. Ua stavrin! Kosova. Pa, prap Kosova. Edhe njëherë. Për pak. Jo, nalo pe me qato, nalo me qato. Hajde vazhdo. Mirë, na dëgjoni. Shikoni. Pra nëse ju kujtohet në një seancë që diskutuam për neuronet të mençura dhe budallaqe. Të mençurat ishin ato se çka ju pëlqen ndaj njëri tjetrit dhe pika që i përmendëm, apo jo? Ndërsa këto neuronet budallaqe do të thotë që do t'i përmendim sot në këtë seancë. Merrni nga një stilolefçe edhe nga një letër dhe duhet t'i shkruani 10 gjërat që nuk ju pëlqejnë prej njëri tjetrit. Me aja, unë s'pas kom nevoj, se nuk ka diçka që s'më pëlqen te Lulja, merre Lule. Ah. Merre more shkruaj mos shit pordha. Ej, nuk ka diçka që s'më pëlqen, po thom. Shkruaj. Ej. Mos... Foni. Se me qëto maska mu keni bo si n'sallë të operacionit mu konë. Po e pra, në momentin që e merr ti vizën, ti mundesh mrena 90 ditëve kurrë mos me zhdryp aeroplanin. Do me thonë, heq mos u nal, kurrë. Ui, bashka dush mundesh me... Nëntor, apo hec? Qa dole? Nëntor kena pal, po na pengon. Apo a? Mhm. Po po që shkova une, veç doshta mi ju vetë, bre, doshta mi ju vetë, po thot Xhemali mos e keni pa një të huj që po sillet kënej pari ka ambasada. Qysh një të huj? Po dhe një i huj, vërc mërc, e Xhemali u bo marak shumë e thash, të vit juve si juve njerë se ju garant se keni pa dhe dini diçka. Jo, jo, s'kena pa as unë, as Ibra, as një të huj se kena pa, bile as që kena një në herë për një të huj në ambasadë. Nëntor a mundesh me shku t'lutna se kena palë? Po që shkova. Po edhe që aty na pengon Nëntor. Po unë e kurrë s'i kum pengu juve, po shka që tash mi pengojsha. Po neve s'na pengon, po aplikantit i pengon, se dana që jep ky janë konfidenciale, s'ka kuptim. Po pra më pengoni. Po mëre, po mu aplikantët më thirrin vetë, hajde me net me mu. Po, po mua më pengoni, zotri, dhe... More shakoke ti kështu ti po lypke më ta lidh një gojës, a more vesh apo thom? Dua flas me menaxherin. S'ka menaxher. Po mirë, a ka dikush që është mbi teje? Dua të flas me të. S'është kërkush mbi me, unë e vetë kom ardhë. Mirë, ju lutem thritni shefin, dua të flas me të. O po bëj hegare pa sharop se për një me e kom, mos e merr seriozisht se une humorin e kom qështu, i Suharekës jom une. Nuk më intereson kjo punë, dua shefin këtu, po përndryshe nuk ka seancë, nuk vazhdoj me seancën, e dua shefin me një herë për jo, jo, Shefin e dua, nuk më intereson ajo punë. Edhe menaxherin edhe kënd keni. O nalu ai lop. Nalu. A e dëgjove, më tha lopë? Po, lopë tha vëllai. Tani përfundimisht e dua shefin këtu. Nalu. O, veç pak, kadal se ky lopë thot, ky njerëzve që i dojnë i thot lopë, i thot viç, i thot magar, kali pi dashni se ka, që për shembull mu tan ditën o viç më thot, o viç o kish, ky për respekt pi dashni se ka pasha robt. Mua nuk më intereson ajo punë. Shiko, nuk ka seancë, nuk e vazhdoj seancën pa e pa, pa, pa e thirrur një shef këtu. O, nalu ta qif bota nonën, nalu. Që tu pikë respekti s'pat. Një më të tani le, një me veç doshta me të vetë diçka. Çka? Doshta me të vetë, a ti që dojshe me vetë Xhemalin ti jashtë, ai që thoj ke s'bon. Po? Të na ti lidhe i nati, ai thoj ke fol, ti thoj që s'po du, ai fol s'po du, derisa ka reagu Ibrahimi, ka dal, ka dal, ka dal. Xhemali nuk bon kështu për dikon vjerë, për dikon, për dikon, kunat. Veç dojsha me të vetë, çka dojshe me vetë për Xhemalin? Hajde. Hajde, hinë. Jo, ti parë. Jo, më hinë të parë, s'ka lidhje. Pa hajde se kjo shefi jo aty. Po më lidhje që o shefi jem hecin aty më s'baj ga. Nora, shumë bukur po dukesh. Ta zemër. Hajde të dy të bashkë. Hajde, hajde. Tre, gëtë. Nëse ti ti një herë më shumë je më shumë. O, po ne, më shkoj dora. Po, nis ku. Qe, qe, qe tërtonat. E, që Maria. Jo, më kjo Luigi. Luigi, ja? Po më ja i gore. Kjo princesha jemi. He, he, hajde, ule princesha dhe ti se poshtë i bloku të dera. Hajde, hajde, ule, ule në shtirë. Hajde. Një. Gëni, kështu, basi. Unë menova thash me mujtë, edhe në veç, na me pos një... Ku, ku, më fol, fol. A s'kum njoftua, kjo është Nora, t'kum kallzu unë ty që Nora. Po, po, e di, pasi Nora, po, që jo. Nëntori, bre, s'pedika se mu ka përzi. E den edhe nëntori. Që është nëntori? E den nëntori, bas. E kush nuk e din? Kush nuk e din? Jo, dikush s'e din. Jo, jo, dikush. Po ka, kush nuk e din, bas? Futja kepën, di futja kepën. A muna, unë e ti, unë e ti veç një fjalë privat me bo. Një fjalë privat? Privat është një fjalë, po. Tjetër? Jo, jo, Basri, ky po don me ty një muhabet, një fjalë me bo, pa mu. Do më thonë, unë po dal jashtë, ju la juve me fol, të qetë. Hoj, hoj, Hajde, ditën... Qysh marrë po dal jashtë jashtë ti femën me dal jashtë, unë të konë këtu ti po dal jashtë, a, unë të normal, më jo. Ulu ti, unë e dal, ec tu mos baj gore. Jo, Jo, po Basri, ky po don me ty me fol. Basri, që? Po dalim unë e ti jashtë, le të rënë kjo këtu. Po, super, perfekt, bëjmë të i pak me Norën, se s'po më bjen me najt hiç me to. Gum, Po Basri, jo bre mos e dhënë qështu po... O, më më folë dhe mu të se e shkulla për shtypjen e parë, po këta qështu të shtinë. Veç... O, Xhemal, ngam, e di pse po don me thirr jashtë. A po don me thonë me vetë, pse e ke marrë Norën bisht mas veti, kur ju dytë jeni marrë vesh për punë me Basrin. Na kena vendos, ama, me punu dy veta për një rrogë. Do me thonë, e kena, e kena bo buxhetin të përbashkët. Veç pak. Po, dy veta një, një, Do me një thonë, punë. ti s'ki implikime buxhetore këtu, Jo, unë, unë jam gratisi, një dhe një falas. Ta lujna dy veta një zhiton. E, po shumë mirë. E, po, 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 mirë, po, po, më pëlqen. E, këtu, kjo është tjetër sen. O, shyqyr be një njeri i meçëm këtë shtëpi, se kejt këtu. Ja, po den. Veç pak, Xhemal, çka po fol mas shpinës ti? Mas shpinës puna? Mas shpinës teme qetash fole që ty? Ku më pasi? Qetash fole mas shpinës teme, Xhemal, nuk është në rregull kjo punë. Nuk bën të fol mas shpinës teme kështu. S'baj gore. Pasi? O, bre, Basri, bre. Shumë bre, fani. Çka thash be, çka thash? Çka thash be po ashtu, çka thash se s'pi di? Bre, shpi. Nga, e qëre? Ku po s'pi di? Që e kom një ide. A po doni me punu ju bashk? Që, detyra e parë. Po t'ja shti zhetonin t'llang, shkoni në Prizren te Temaj. Aty ka hidrosanitari, ka keramik, shkoni e bleni një shole, e instalojmë këtu në banjë të ambasadës, edhe që kash, nuk keni detyra tjera, veç mas nej, e, të po, të bo, këshyrum, level 1, level 2 mas nej. Shumë mirë, shumë mirë, ndalem edhe në Suharek, edhe të njoftojmë ata të shtëpisë. Jo, jo, këtë veç pak. A më para se me shku me bo kësi sene private ju vetë, mas pari shkoni kryni qitë punë, tani që doni shkoni Rahovec, boni zyqër. Aq më bën mua. Mirë, super. A një shkojmë tash na? Po te? A mirë çilë, sa të dhikëm. Çfarë çilsa? Kerrit, kerrit firmës, qysh? Po kerrit firmës o basi? Po jo basi, nuk ka kerr të firmës ty me ditën e parë të punës, ku ke pati? Që s'ka kerr, të po dënoj, që ku më marrën kadetin me të kry punë të tuja, që shka po thëmë Xhemal, Xhemali. Harro kadetin që e marrën për punë tuja, harro që ta shtu. Që që po thëmë në ty basi, Basriu? Ditën e parë ti, kerr të punës. Kush më ke ti, mas pari? Ha? Që Xhemal shka po thëmë edhe njëherë, zia më nive mirë, kadetin harro që e marrë për ty për punë tuja, personale. Që që po thëmë, Ha. mas pari të me pas kujdes që po fletni me shefin tanë. Jo, Se ti jo. nuk i ke, që po me në të vetëm me po ta bo. Mujmë bre me marrë një rent-a-car te Beki, se që aty dhe i dje kom punu, i një ata djemt. Letë është kjo punë. Vetë e pakujsh. Që vetë, pse jo Jamesi, pse unë? Se ke ideja jote, mos e mblodh. O, bre, Basri, bre. Vallajnë ta bën jetën një minut. Që ma pe thosh diçka, shka thosh be se gjithë po më hikina. S'pi di shka thosh, jo, kallzom një shka thosh. Jo, po ti, kur ka njerë kur po... Gjeri veç pak. Krejt pa harrën që jo ne. Ja nisi loja të tërelele të re, tash tlup e prejkum të start, nes në shkoni kryjmë punë. Hajde, Ane. hajde, kara, Rrugës tani të Shka po të marr, shka po të marr. Ka me marrë atë vetë shulën, diçka të temaj. Që ky, që ky kush ke? Shulë kush ke Basri? Hajde ti ta lule kallzom. Hajde ti ta lule kallzom. Hajde ti ta lule kallzom. E pi kallzoj, pi kallzoj, se se paska me menu nalë. A di qa pata mi thonë? Pata mi thonë, pse Xhemal sa herë ma në lidhje në rendi që ashtu si në kohë të komunizmit? Që ta kom pas mi e thonë? Që, hez tash. Ja s'po të besoj. Ki dash me vetë diçka tjetër. Po, kom dash me vetë diçka tjetër, se rrejta, kom dash mi thonë, pse s'pja rrit rrogën nëntorit, masi është qika djali mirë. Hez tash. Ta zemër faleminderit, ama kjo s'o pyetje. është pyetje nëntor se ka pse në fillim për që ata llogaritët si pyetje. Apo a? Po, Ani mirë shumë. Çka ka shka s'ka ndaj sen, apo lodh që po kalojsh? Na e trena tjetër diçka? Po. Yes! Që? E, për shembull, psikolog që të sen kisha pas qef me janë ndru ibrës, a din që gjunë që shtu sen, nëse tutna që nesër mas nesër na i gjunë fmite, na i then, Po, se ti s'gjun. s'gjuj, valla. Ja, nuk gjun, hes ti. A një dhe një herë kum gjujt. Jo, një herë më ke rrok, një 100 herë më ke gjujt. A mi gjithë më ke bo nervoz. A, një më ke bo nervoz, po tash mos thuj gjujt. Valla, tash tjetër herë mos e ruj, mos mendoni më bë se nervoz. Hera parë që Qa, ashtu, mos më gjujta kishte me fol për nëntorin. mesazhe tash. Hajde, mos më Kjo kallzo. gjë ishte ishte duke shkërmosh njeriu më në atë moment. Dëgjoni. Filloni shkruani sa nuk ju kam qargjit nga orari. Pse ja ke marrë stilo lepshin ati? Se ky s'pat me shkrujt. Brr, tik, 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 tik. Miau. Miau. O shef, çka po vjen era gume kalt? Ke, ke Nora këtu. Nora? E, a je më normal? E, Nora i strethi ka ardhur s'm ki thirr mua? O, o magar. O, shumë shumë je viç, shumë je koli, shumë je magar. Po Nora pas sot Roland. Nora Basri? Pse çka ka ndodhur me Basrin? Kurgjo s'ka ndodhë Basria, ke këto mirë, ke shkaj edhe u kry. Që të po vjen era llamelle kadetit. Po shumë të bëjtë të nojë. I që shpak një aty për rrugë. Ik prej që aty, i kruju. Hej, nga. A po nin diçka? Po i që shpak. Ja, kurgjo s'po ni. Mirë, është një farë seni që ti po më sillet nëpër tavan. O ka ecë. Pa, pa. Tigri! Pa qif tigri në unë po jo. Shajte. Jo, në po tigri. A di shka që kjo puna e qamës nuk në rregull. Ti për veti po shajsh kur po dush, veç neve na kin ndalu. Një me, se ti pja len shumë keq, ha? Tërlan. Shuj! Shka? A pe diçka. A pe nin? Po që tash pe ni. E shumë mirë. Hec, hyp nalt. Qu, hec, hyp nalt, hec. Ti më hyp nalt jo une? Kush me hyp nalt, una? Jo, më shfa, e normal. Që e Basrin? Më Basrin me trëllan, ma ma para i huti e merr Basrin se sa Basria huti na. Çka dreqin është ai sen që po bën kërc kërc kërc. O, nuk hypi, nuk hypi, që lutëm, thuj t'jap shka dush nuk hypi, që thuj 4 euro po t'jap, a pe hypi une. O trëllan, kape më tëm se ta shkuj gojën. O, nuk hypi se ti mbas pas tu e di që ka të nalt. Me punë më dalë në rrit me venqanic, unë e shashëris në pjatymve. Të na ha, diq në ntori. Po normal që diq, kush ta menaxhon ty ambasadën të na, hajt kallzom. Më më të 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 Shkaj vetë, shkaj, shkaj vetë, shkaj. O Stavri! O Stavri! More të bëlim she, më ta nxjerr kapshirin? Urgjencë ke Gjemal! As një zosh më stani! 24 orë i ka i hyp telefonit! E lëshon këtë telefon të nërë! Çka me thirë mështeria, çka bo tani? Ë, në zonë lidhja! Qysh me bona porët? Edhe një herë, të shoh, që ke hyp që telefon, pa t'i nxjerr, qatë jambuline kuqe, me rroj nuk e le. Fal! Ti kën! Ku pa shkan? Po vallë! Edhe të fundit që kisha dash me ndru te Ibra, është me ja ndru mënyrën qysh han. Pse qysh po hajsha kisha une? Shklapit kogja shumë. Shklapit kogja shumë? Po. Po? Po de? Allah hile? Po. Aha. Mu nuk ke shans me vrejt duke ngrënë. Ha si mi. Ty thua se ka po e merr ushqimin ky. Po si me pip. Mhm. Hajde i prejmë lexoj tuat. Ja, s'po du unë me lexu të Po lexoj tani tuat. Ja, që s'po du heq me lexu. Po lexoj çka nuk pëlqen te. Ja, pa tash s'po du heq. Po lexoj Ibrahim se nuk është turp. Ja, që s'po du. Me shë nuk i ka shkruar as pak, ngul këmbë si thiu në akull. Tash s'po di a thiu a akulli nanën ty. Ka njerë menoj, menoj me bo me konë bugar. Bugarishtën ta kisha folë në gishta. Shumë. Ka ke tema edhe herë? A dini se mund përmes subkoshiencës njeriu ta fut këtu në... Tha Lule, a mund në shpejt marrë se u bo puna mut? Se qa bo nëntor? Hez be jashtë se unë po foli për aplikantit. Po hajt del ti se qëtash unë e vi, hajt. O për Gjemali kërqyso. Jo Gjemali, e mirë. Rri Luka. Po, po thot, jem ko shkallë dhe të hyj përpjetë në davon. Kur kum hyp aty më ka dalë diçka përpara mu, tu ik, tu ik, tu jem bo, jem rrëzu, jem bo gjak, katastrofë jem bo. Ka fry bukla? E po, po thot, u kon diçka e zezë edhe më ka fry bukla. Qa me bo mëre tash? Që më shka me të bo, hin ma në telefon, apo shka thirrëm ty, ti dish anglisht, Ka hin hulum to shka me bo. Prit. Ku që i thojmë mëre buklës tash? Buklës? Po. Po për që ato thirrëm në aty kështë e ti me dit, përvo, buckle. Buckle shkruat. Ka dalë. Ta kemi. E unë se kam një ide që. Si thua ti që ta bëj Lulën unë dashurohet me mua, për një kohë shkurt do të mos u bëj xhelos tani. Pastaj t'ja shkërmoj shpirtin që ti ta kesh qasjen më të lehtë ndaj asaj. Po, si thua, ha? Po veç unë e dëbi me qëta qëtu, krejt kryt shiovin ta bëj. Pisi pis, te me lule. Adil, butë se po na vyli mjek. Pse? Gjemalit i ka fry bukla. Bukla? A i dish që delfinit i vynë veç pak një filxhan ujë me hinë lukth edhe me plasë. A njerit i vynë dy filxhana për me hinë lukth për me plasë. A nëntorit, nëntori kur kon i vogël më të nin, kur kon i vogël nëntori i ka pas hinë pak një gotë pak ma madhe me ujë. Që ato ai komandat i merr ma dobëse që i ka delfini. Po më i, i merr, po si merr bash. A din delfinit për shembull kur t'ja gjun peshkin këtu ai qëtohen. A në torë t'ja qitu ai këtu këcen. S'ke që kjo tema, po. Çka kjo tema? Ju lutem largoni mos u afroni, se bukla ka rrezatim. Kaq di. Është sikur puna e atij lakuristit. Po të goditi e pat puna. Ha, ha, ti e djoli, ti, ti, ti. Ju lutem mos flisni qëndroni aty ku jeni. Ti e djoli që mos thirrësh vërc mërc këtu. Ha. Meksikani! Shiko, Lule, unë nuk jam as veterinar, as mjek popullor, por jam psikolog dhe di diçka nga plakat. Ato më kanë thënë se pështyma e, e këtij buklës, mm -hmm. të helmon. Mm. A ju ka pështy? Jo, veç ma ka bo. Do me thonë ju paska hukatur, a? E, ju e përshëndetët me të ngjat jeta? Jo, s'më ka shku menja. E paske hangër. Dëgjoni, kjo në popull llogaritet si fatkeqësi. Po është dashur ta përshëndetni sikur, sikur, jo sikur vllaun apo apo kushërinin, por sikur komshiun. Si jeni të ngjat jeta? Po, më leni të konsultohem me fjalorfin tim. Ua të shtini. Po e kadal, nuk nuk ka pej buklës kjo, ke pej meje, ke kështu vet. Ta shohim këtu tani çfarë shkruan në një a a a a krepi, b b b b b bolla, batitës, batica, b b b bëllica, jo. Veç pak, a s'u bën bëllica? Nonën ta qi. B b bukla, ja bu, a ja, ja. E, e hukatura e saj përcjell sëmundje virale që shkakton inflamacion apo zjarrmi në tru. Lëvizje të dhunshme dhe të pakontrolluara. Pra pacienti është i dhunshëm dhe është shumë i dëmshëm për Lule, hape derën, Lule!